Besimi shumë ma fort, kemi pas besim ma përpara. Në mes veti. Në me veti, i kojtë se kenë, tjerë kojtë tjetë, kum pas besim, me dhonë një o pare, kum pas ka dhone, mi ka bo, si më tut, sot ty për në gëzër me dhonë, si thonë kërkuj. Domethonë përpara, ma shumë e kanë një nue. Po tybe, sot ma mirë janë kushtet, po Bac, a po na prezentohesh kush je? E, po të po të kallzoj, unë jam Rahmon, Zeq Goranit, i, i lindën jam i të të nëndës, i ardhën në jemi e perët këseri, pe Serbisë atje. Po. Moti, domethonë, unë se moj me babgjyshi jam. E, që të në rëbot kemi jetu, kemi dëshka, edhe... Këtu tash, që so, që so vjet jeni dalë këtu? E, këtu jemi ardhë, ma 60 si me ardhë. Po jetojmë qëtu, domethonë, qëtu në Rufc t'Ri thirret. Rufc i Ri. Po, po. E bletëm një të tre hektar tokë qëtu edhe po punojmë qëtu, kom punu në Golesh një 5-16 vjet, një omë minire. Qysh u konë jeta e jute edhe në të rini edhe kështu? Atëherë shumë o konë që sot i madhë. Shumë o konë përpara. Edhe s'di shumë e thonë që të qenë. Po këtu, traditat qysh i kini pas ju në fshat atje? Po bre, kanë ndrrue tybe shumë, shumë domethonë qysh o konë përpara, po s'di çka me thonë. Tash besimi shumë ma fort, kemi pas besim ma përpara. Në mes veti? Në me veti, i kojtë se kenë, tjerë kojtë tjetë, kum pas besim me dhonë një o pare, kum pas ka dhone, mi ka bo Si më tut, sot ty për në me dhonë, si thonë kërkuj. Një shumë t'afërm. Po, as t'afrit, po. S'di çka me thonë. Po, darsmat e këtu, qysh jon bo në fshat po, atje? Po, ty be, përpara, darsmet, u vetë që ashtu i matuqi, ta ka gjetë gruen, s'e ke po hiq, as s'ke folë me to hiq, as, Mirë, s'e ke po mo, a ki tërë e ke marrë në shpi që ato. Ti, ti a ke marrë me mësit, apo qysh e ke marrë? Me mësit, edhe, me kerr t'kuq, me kual. Tregona pak, pak për darsmën tonë qysh u kona. Ti, be s'kemi as mujtë atje me bo darsme, kurgjë s'kemi mujtë. Pak e shumë që të ka po, këshirë. E tash a është ma mirë që orë kjo koha? Jo, jo, qysh jo, ma mirë, Tash ti nëpër restoranta, nëpër hajde bjere qështu. Vesh, po kushton shumë nalt, shumë nalt po kushton. Tash jena edhe në mujin e shejt Ramazanit. Po, kesh. Po. Tregona pak, a u zbe pak muji i shejt Ramazanit te na tash? A u, a u mojt ma shumë përpara? Po, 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 qysh jo vallaj. Domethonë përpara, ma shumë e kanë një nue. Po tybe, sot, ma mirë janë kushtet, po, e, e kemi nue, domethonë, tu fshi grunin me lopë, me qëvija, tu prashit, a nena, nena kemi pas, zot ma kemi pas. Po, edhe, po. Edhe ka një nue. Edhe ka një nue. Po, tybe. Po këtu, Festat e këtu, qysh i kini mojt ju? Ty be s'di çka me thonë. Qysh me të thonë? A po na tregon edhe pak në kohën e luftës? E? Sa u konë e ronë për juve si familje? E, për në rëbas, E këtu e sa të të pak, e, e pak e po në duhen. Vallaj, na... Më shite prej shpije edhe ma ka dhe në shpinë që që aty. Edhe këtë këtë ka të hunë që aty. Na takum edhe tu e vozit biciklën. Tha se i ki 86 vjet gati. Po, po, edhe qashtu e Sa po mundesh me, me vozit biciklën? Ty be, të që ti pore në penqiture, të të ora ndanë, që ti kom një dhe të dalë i shokë, se, së dita. A ki mjellë diçka atëm? Po, po, gruni kemi mjellë, kemi mjellë, po. Nuk ko për këlla ma qetë. Kështu me shnete me këtu mirë njerë? Ty vetë dikon, se zë, ka zemna pak nuk jom bash mirë. Pak po më nënë që tash. Por deri sa pi grob bicikletës, jo, mirë është. Po, po, jo, no, no. Sa të mojsh, mirë është. Po, po, alhamdulillah, alhamdulillah, pa tham. Ani baco unë s'po të marr kohë ma shumë, jo. të falenderoj shumë për këtë farë interviste. S'ka për shka dhe ju kalofshi mirë.